Tërmeti nda në mes ullishtën e pazakon thellësia humnerës që krijohet. Një ullishtë e gjelbëruar është ndarë në dysh gjatë tërmetit shkatrues i javës kaluar në Turqi duke krijuar një humner rreth 300 metra që tani ndan zonën. Pamjet e erzakonshme të ullishtës të ndarë kanë dalë nga distrikti Juglindor, Alt Nozu i Turqis i cili kufizohet me sirin duke treguar një humner të dhëmbëzuar si kanion. Thellësia ndarjes arrin mbi 40 metra. Krimi i humnerës tregon fuqin shkatruese të tërmetit të SHN-s së kaluar me magnitud 7.8 i cili vrau 10 mijëra njerëz në Siri dhe Turqi dhe shkatroi bloqe të tëra qytetesh.